Rritja e rasteve nga gripi i stinës ka shtuar komplikacione dhe shtrimet. Vetëm në spitalin Shefqet Ndroqi në Tiranë çdo ditë paraqiten deri në 70 pacient. Sipas mjekëve nuk mungojnë as raste të rënda. Situata me shtrimet është një numër mbi mesatarën e shtretërve, të cilët aktualisht janë të shtruar. Ka raste që vinë në gjendje shumë të rëndë, raste që kryesisht janë mosha të mëdha, mbi 60 vjeçare, por këto moshat që predominojnë me raste të rënda janë rreth moshës 75-80 vjeçare, që kanë dhe sëmundje bashkëshoqëruese, bëjnë komplikacione më të rënda nga gripi dhe të cilat janë dhe kandidat për të hospitalizuar dhe në reanimacion. Piku i gripit është shumë afër dhe po godet më shumë se dy sezonet e mëparshme. Epidemiologët thonë se po e gjen popullatën me imunitet më të rënd. Infektimin mund të arrihet, ndoshta në 15 ditën e parë, që jemi tani të janarit, deri nga fundi i janarit. Kushdo që ka shenja, ta ketë ndërgjegje të paktën, mos dalë në ambjente publike, ka të shtima, ka temperaturë, ka këputje trupi, ndoshta që i zgjasin mbi 24 orë, mund të fillojë dhimbje muskujsh, të paktën të izolohet brenda familjes së tij. Mjekët thonë se nëse shqetësimet zgjasin më shumë se 5 ditë, pacientët duhet të drejtohen në spitale.